Kjo është historia e 19-vjeçares Arta Mehmeti. Mbrëmjen e dieshme të dashur miq, në numrin e redaksisë së emisionit Pa Gjurm, mbërriti një foto. Një foto e shoqëruar me një fjali ku na shkruaj se ja ku e keni Arta Mehmetin. Regjia do më ndihmoj në këtë moment me këtë foto. Një foto që është dërguar në numrin e redaksisë, një numër celular që ka redaksia e emisionit Pa Gjurm, ku një shqiptar nga Shkodra, i cili me familjen e tij ndodhesh në Francë në një kamp për të kërkuar azil, ka arritur të realizojë një foto. Jeni duke parë në këtë moment këtë foto. Është shkrepur mbrëmjen e dieshme kjo foto në një azil afër Lyonit në Francë, ku zotëria në fjalë na thotë se kjo është Arta Mehmeti që ju kërkoni. Ai rastësisht kishte hyrë në kanalin tonë në YouTube Pa Gjurm dhe kishte parë emisionin për Arta Mehmetin. Ne menjëherë u lidhëm me vllain e Arta Mehmetit, ku ja dërguam këtë foto dhe ai e konfirmoi që është motra e tij. Arta Mehmeti, dashumiq, prej 5 ditëve ndodhesh në këtë kamp. Ajo kishte treguar për autoritetet franceze se familjen e kishte humbur në një aksident dhe kërkonte ndihmën e autoriteteve për të strehuar në këtë kamp afër Lyonit. Menjëherë, adresën e saktë ja kaluam vllajt të Artës, i cili mbrëmjen e dieshme është nisur drejt atij kampit. Por realisht nuk e dim se çfarë ka ndodhur. Ndaj në këtë moment do të lidhem me Agron Mehmetin, me vllajin e kësaj 19-vjeçare. Përshëndetje Agron. Përshëndetje Odeta. Përshëndetje ata që janë. Mbrëmjen e dieshme keni pasur kontakt me stafin e emisionit Pa Gjurm, ku keni marrë një adresë të saktë se ku ndodhet motra juaj Arta Mehmeti. Keni shkuar drejt atij kampi. Çfarë ka ndodhur? Jeni takuar me motrën, e keni kthyer motrën në shtëpi? Po, e kemi takuar me Artën, e kemi takuar me mirë, tash. Ka të ordër sot në shtëpi, kemi së falë shtu prapë, dhe duke i falëndëruar gjithë shqiptarët, gjithë njerës dhe shamirë të të kanë qenë kohë, dhe ne kemi të kohë të kohë të kohë. Ta sërësht, duke i falëndëruar shumë emisionin Pa Gjurm, gjithë ata njerës të së të kanë qenë ofë të njeve e këtë në këtë momente të vështira që kemi përnderoj shumë ordas. Na vjen shumë mirë që Arta motra juaj e shëndoshe mirë, nuk i dim arsyet pse u vendos në atë kamp dhe pse humbi kontaktet me ju. Gjithsesi, nëse ju nuk doni t'i bëni publike, nuk ka kërkoj asun këto detaje, por e rëndësishme është që ju tashmë jeni lidhur me Artën. Ajo ishte shumë afër jush realisht. Ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 20 dhjetorit, nuk u kthye më në shtëpi, por ka shkuar në një kamp dhe ka kërkuar ndihmë tek autoritetet franceze. U deta, edhe ardhmë që në ka të rëkëtu, ka qenë shpira të përshku. Nuk është diqka dhe familje, është nga duke përshku me ardhën, që njërë familjare, njërë të mirë, njërë të regullë, si gjithë dhe erë, si gjithë dhe erë që shemi konë dhe në familjë. Ajo është vetëm 19 vjeç, është e re, mund të gaboj, por e rëndësishme është ju tashmë i keni lidhur kontaktet. Dhe uroj mos përsëritet më në familjen tuaj. U gëzuam të gjithë pamas mbrëmjen e dieshme kur gjithë stafi i emisionit Pa Gjurm kishte kontakt me ju dhe bëri të pamundrën gazetarët e emisionit që të lidhni ju me motrën. Dhe falenderoj dhe unë atë emigrant shqiptar nga Shkodra i cili na ndihmoi shumë për të arritur në gjurmët e motrës tuaj. Po, bro, më starroj, të përnderu shumë pësunin e në tu, të Shkodra, i cili e ka lemru e mësionin e të mërë familje, në të për ju, në të në këmë. Të përnderit shumë, gjithë atër me mëshme familjarë dhe shqiptarë dhe emisionit, të fit ju, emisionit Pa Gjurm, përstinë që nga ka të reku për atën që kanë qenë me të të kamë të bashkë, përnderoj shumë. A ishte përtej një fito. Falenderoj shumë. Të falenderoj Agron. Natën e mirë nga Tirana, misioni jonë mbaron, tashmë me familjen tuaj, Arta u gjendë. Natën e mirë nga Tirana. Natën e mirë, përpësimi, natën e mirë. Dhe në këtë moment e padyshim, dua të falenderoj dhe gazetaren time Adriana Preja, e cila është marrë me këtë histori. E falenderoj, sepse arriti shumë shpejt në gjurmët e kësaj 19-vjeçare, e cila ishte larguar nga shtëpia.